Την τζέρι μου ανοίγει ακουδότα. Άντε πίτσι. Σε πουλιά τα λίγη πολλά. Γεια σας, πες δεν σε κάνει τότε. Κανένα σούπερ. Σα στα ιδέα ρε. Σε τι λέγω. Μας δώσα μας. Αυτά είναι ως τη φρίξη. Τη φρίξη. Σε η βόκλιστα. Σε στη αμπρόν. Σε στη λέγα. Δεν δες. Να σε σουλμώ. Σε στη δε. Να σε σουλμώ. Σε στη παρατσουκού. Να γίνεις τα αγκρισίδε χωρί αφάντε και σωστά. Που αφάντε τις βέζεις δε βέτ. Μπορεί τα αγκρισίδε του που αφρώ τεκτά. Δεν είναι η φάρη που είναι η φάρη. Δεν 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 Σκόφε, να μπουν εδώ από το μικροφόνο από το μαλάκι μικροφόνο. Δεν είσαι να μάζει τσίκτο. Thanks. Κούς, το μήμες, τι δεν πήγαινε. Έτσι, σαν τώρα, τσικ τώρα. Πολλές μικροφόνοι. Ωστάκο, θα πει ρίπακνουν στρέ. Po me lopët, si i bo, edhe s'ka problem. S'ta kanë thënë që? Lopa, kali, gomari janë që... Jo, jo, mos hajtë e kotë. Mikrofonin. Mirë dhe ishtë më slagëshën. Se bëjnë baltë venin. Hajdeni. Dhe kujdes mikrofonat. Dhe ishtë shumë mirë më slagëshën. Pa nuk të afin të të ashe që janë shikëshën. Gjënaf që janë shikëshën. Dhe bëjnë baltë venin, buhë një mena. Dhe të rëndë përqesit. Dhe të kaqë shumë qije. Po, bo është kaqë. Ti kështë dhe nga përkët qije, ndërë. Vetëm dy mora kështë mikrofona, se s'gjeta. Gjene? Kjo, kënë nga fiks për këtë qimë? Me avli i këtu. Bani i dysin, unë kam dy këshu, dy gjerë. E unë kam poshë gjupit. Unë kam edhe poshë gjupit dhe poshë taj, kam. Së më lagët.
Sa bëra dush. Më herë. Sa mëstave. Më kanë bërë shumë mirë kish. Smelek. Unë kam kështu poshtë, vetëm dy kapa, qa ishin aty? Dhe me qenë shi rëmbyshëm shumë, që me idejnë që duhet përnosh në shi të rëmbyshëm, më shenë rëmbyshëm, kush ka përna. Po pëse vërini më e në edhëshë? Kot? Me më shama e në? Jemi habit. Ja, sot të mbërthejemi më rënështë. I eqë në zorëm kafshët, rashi. Bukrejnë. Ato dërkucët janë fantastisht. Ato duhet futen. E ka në trupin si të lilur shumë. Për inget dera. Për nuk dija i fusim do të kuja. Jo, si fusim do. Mos është gjithë nafë me lakë. Po gjithë shkojnë vend vetë, direkt. E? Gjitha shkojnë vend vetë, direkt. O, Oler, do më hapër që i herë këta? Kam, pa. Ujnë, për lopën. Por e në. E, a mos duhet ta heqim dhe brownin nga këtu? Edhe lunën? Ja. A, për shiun. Për shiun flas. Se gjuna. Gjuna. Edhe luna është jashtë. Megjithëse kanë thënë me liru vetëm mbyllë. Kam këto mi do i bëj pjes. Edhe unë në robë të kërëm. Rostat për lahen, brënda në liqen. Bisi në lënë poshtë, është poshtë. Jo. Kokën lartë. Poshtë, bisi në të njërën. Kallin dhe këmarin, mos do të nëjë këmarin. Bëjmë pak aerobit. Oba! Se arroj për pak Valeri. Në bra, i vici. I vici gritëm. Mos e hum këtë rast. Hajde, bëjmë një kërcim kështu të sinkronizon. Kërcim shiu. Si të musical e. A, po në sënë shumë e dhe... Si fillim fillim kështu. Mos dhe shumë. I më rrash në komët. Poshtë. Poshtë. Lartë. Okej. Poshtë.
Lart. Post. A që durët. A që posht durët. Po kështë nga trojnë, vetëm ku duhet me bërë me kërstitjen. Dritë e një belin. Opa. Nuk mundëm për para një mjeshtri. Të belit. E që jam unë. Për para ti. Mbrojtë që bërë dush. Të qësë hanë? A, a ime, nuk e dija, është dashuria ime. Edhe unë mbaroj për të... A, me Lara? Pa. Êshtë ja i dërku që Charlotte, e ke pas të shushë janë për të kua... Hajde këtu, Brownie. Brownie, Brownie! Kujtës! Si bën gati shelën me hedhë. Dilë të i dërku që vogën. Dilë të i dërku që vogën. Dilë të i! Ti Brownie. Po ujt, kanë ujt derët? Ke lopës. E që e hodhë këtë? Pa. Po pse rrini afër rrezikut? Çu ç'bën? E hap njëri atë çesmën. E hapim. E der prapa se treta herë që der. Më vërtet për të mësuar. E prit një sekond. Ta hap. Hap, hap. Ej, dilë nga atër. Ande. Kudes, kudes, kudes. Po na iken. Hajde këtu ti. Ande. Kitë, kitë. Se më stilëm me kalu këte. Se ande s'kan ku shkojnë. Lyllë. Prit, ku shkojnë atër? Lyllë. O DJ! Më zëvë përshat të prahë të në fejnë. Që fe?
Prve. Prve. Mami. Pe më kodin e kam për kukë. Looking for the hearts that may be to see. Prve. Asa romantike dhije. Baby this evening. Edhe tu. Forca mama dhije. Ilshoj. Në shnet. A bëjmë një saldo këtu. Çfarë? Saldo. E kre, kre kam një lëndë në qesë. Si ishte? Shë frishtë në kur. Sa që nuk donë të më mjel. Një? Nuk e ti. Shë shumë keshë. Që natë. Je vizite, a bëjnë i që. Kam bëjnë aftur shumë. Në të është mirë, ja. Po pëse më bëjnë? Mirë se erdhë në ferma VIP! Fermerë! Ti du në të emërëm duke. Mund t'i fusim brënda? Unë? Se erdhë? Ju pa shu kisha qërë. Pa të dyra për të bërë. Duhet t'i fusim brënda? Apo jo? Udi. Nuk kanë thënë që? A, me ndoha se t'kanë që për ne. Me qëkove? Me që më thonë me liru. A. Se në rrisë me liru në shësës. Po t'lidhim Valerin për shumë. Lecohet gjitho gjë. Tiki, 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 hajt, tiki, ca, ca, ca. Me kokë poshtë. Tiki, ca, ca, ca. Fjesht pa t'lidhim, këtë 2 metra mundësi dhe vidhim. Sa braune. Okay. Çik më ngushtë. Se lastohet.